Në të to, policët më shumë sulmojë dhe rihen kurse në Gostivar ofendohen, të pak të në kështu thonë statistikat zyrtare të sektorit për pun të brëndshme në të tov. Si pas zëdhënsit Maria Njësifovski, brënda gjesh muajve të këti viti ka patur 8 raste të ofendimeve dhe kërcnimeve ndaj pjestarve të policisë të të tovës. Gjerë shtatë mojve të kaluar të këti viti në rajonin që mbulon sektori për pun të brëndshme janë registruar 8 raste të ofendimeve ndaj pjestarve të policisë. 7 raste janë registruar në rajonin e Gostivarit, kurse në rajonin e Tetovës, vetëm një rast. Gjatë vitit të kaluar numri i rasteve të këtila ka qenë 13, gjegjësish punët e tovë gjashtë, ndërsa në Gosivar 7. Edhe rastet e vitit e kaluarë dhe të këti viti janë rumbullaksuar me padi adekuate, tha Josifovski. Me gjitha të nuk janë vetëm ofendimet, kërcënimet dhe pengimet gjatë kryrjes së punës së përdiqme të policis, por nuk mungojnë edhe rastet kur të njëti culmohen. Në pjesën e partë të këti viti janë registruar edhe sulme fizike në dajtyre. Gjatë gjasht muajve të partë të këti viti janë evidentuar tre sulme në dajpjestarve të policisë dhe dy pengime për kryrin e detyrave zyrtare. Në ndërko gjatë viti të kaluar në gjasht muajt e partë janë registruar shtatë sulme dhe një pengim gjatë kryrisë detyrës zyrtare nga shtatë sulme të vitit të kaluar ndaj pjestarve të policis. Gjash kanë qenë në Tetov dhe një në Gostivar, thotë zëdhënsi sektorit për pun të brëndshme në Tetov, Marjan Josifovski. Rasti më e eklatant ishte kur 4 polisë të sektorit për pun të brëndshme në Tetov ishin lënduar rënd gjatë një sulmi nga disa banor në lagjën e njohur të tovare Cetinsk. Nga raja me shufra prej metali, dy polisë kishin marë plak të rënda dhe kanë qëndruar gjatë në klinikat e shkupit. Në ndorko, rasti me i freskët ës sh është para spitali klinik të të tovës, kur dy polici janë sulmuar fizikisht. Njarja kanë dodur këtyre dytve, kur dy persona u kanë zënë rrugën policis, po ashtu që kanë qarkulluar me vetur zyrtare. Njarja kanë dodur para spitali klinik të të tovës, kur dy persona të moshës rridjet veçare. Me vetur Opel Corsa kanë penguar pjestare të policis që kanë qarkulluar me automjetin e tyre. Për dresa njëri prej policvu ka të reguar për kundërvajtje, njëri prej tyre ka goditur në kokë. Personi njët të nuk i ka lejuar polici që të dal nga vetura dhe me këmpe ka goditur të njëtin. Më pas ka dalur edhe vozici dhe është drejtuar ka vetura e policis, por është shpenguar nga një pjestar tjetër i policis. Në ndërkohë të njëtit janë arestuar, është biseduar dhe më pas janë lëshuar. Të njëtit do të përbalen edhe me padi adekuate, njofton policijet e tovës. Rastet e mos përfidhe se policis janë të shpeshta, sidomos në komunikacion.